Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Falenderimet i përkasin vetëm Allahu të madhuruar, vetëm Allahun falenderojm, dhe vetëm pre Allahu të të nëtim kërkojm. Pa që Allahu dhe bekimet e ti, që ofshin i profitin ton Muhammedin a.s. bi familën e ti të ndëruar, bi shokët e ti besnik dhe bi shdo besimtarë, i cili ndoshi rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam deri ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, do flasim për vlerat e sahabëve. Vlerat e shokëve të profetit, lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të dhe të drejtat e tyre. Sahabët janë njerëzit me zemrat më të mira, më të pastra, më të thelluara në dije dhe më, më pak sforcime në mendime dhe vepra. Ata janë më të dishmit e umetit, me një dhije të kulluar, ashtu si që është zbritur nga Allahu në librin e ti, dhe ashtu si që ka ardhur në sunetin e profetit, lavdërimet dhe pa që Allahu të qofshin bë të. Ata janë njërzit më të sukses në zbatimin e kuranit dhe sunetit, njërzit më të shamirës dhe më këshiluës për shëqërin, dhe ishin shumë lartë bidateve, dhe pasimit të pasioneve dhe ëndive. Për të drejtës së tyre është të pranojmë vlerat e tyre që janë transmetuar në rrugë të sakta, si dhe të miratojmë virtytet e tyre që janë vërtetuar. Gjithashtu, është detyr për ne dashuria e tyre me zemër të ta lutsim Allahun që të jetë i kënaqur me ata, sepse ata pranuan të parët Islamin dhe e mbartën te ne se si dhe për çfarë dham dhe kontribuan për të mirave. Detyrë për ne është të mësojmë për e tyre dhe t'i pasojmë në mënyrë më të mirë. Ta pastrojmë zemën që të mos kemi ndaj tyre u rejtë dhe likësi. Të besojmë se është ndaluar rëpsisht sharja dhe malkimi tyre, sepse ke kundrështon atë që ka ardhë në kuran, prej pastrimit dhe lavdërimit e tyre, dhe se atyre ju është dhenë, ju është përmtuar më e mira gjenetik. Gjithashtu, kjo është edhe sjeli e keqe kundrejt profetit lafdorimi dhe pa që Allah të qofë mbi të, i të cili urdhëroj t'i duam të mos i shajnë kur ka thënë mos i shani shokët e mi, Pasha pa atë në dorën të cilit është shpirti im, nëse njëri për ju shpenzon sa mali u hudit flori, nuk do të arri shpenzimin e një grushti sa takatë të sahabëve, madje as edhe gjysëm në grushit të tyre. Gjithashtu të ruajmë gjuhën, të mos merremi me ato çështje ku sahabët patën konflikte midis tyre, dhe të besojmë se ata janë përpjekur të gjejnë të vërtetën dhe të gjithë do të, të shpërblehen me të mira. Ai që ja qelloi të vërtetës ka dy shpërblime, ndërsa ai që gaboi ka një shpërblim dhe gabimi i ti tij është i falur për përpjekjen e tij për të gjetur të vërtetën. Të kemi kujdes që të mos tregojmë histori rreth tyre që mund të bëhen shkak që ndaj ndo njërit për tyre të shpifet, sepse shumit se këtyre historive janë gënjeshtra dhe të shpikura. Ato transmitime që janë saktësuar për disa gabimet të tyre, janë shumë pak dhe nuk dalohen e asë për në detin e të mirave të tyre. Besojmë se sahabët janë në gratat të ndryshme për disë njëri tjetrit, por të gjithë janë të mirë dhe me vlera. Më të mirët për tyre janë prisit e drejtë, pastaj vjet të përgozuar të Xhanet, pastaj ata që luftuan në luftën e Bedrit, pastaj ata që tha, ata që dhan besën me Riduanit dhe kështu me radhë. Është e pëlqyeshme që gjithmonë të lutemi për ata, që Allahu t'i mëshirojë dhe t'i falë dhe të jetë të kënaqur me ata. Allahu ju ruaj të vlezë, ju beqafto me të mirat.